Radio Pendimi në bashkëpunim me Kandilin Ndriçues ju paraqet lutjet e pejgamberëve. Lutja e Ademit alayhi salam. O Zoti, ne kemi futur veten në gjuna. Prandaj, nëse ti nuk na fal dhe nuk na mëshiron, ne vërtet që do të jemi nga të humburit. E Araf 23. Lutja e Nuhit alayhi salam. O Zoti im, falem mua dhe prindrit e mi, si dhe çdo besimtar që kërkon strehim në shtëpinë time. Falit të gjithë besimtarët e besimtarët, ndërsa keqbërësve shtoju vetëm shkatrim. Nuh 28. Lutja e Hudit alayhi salam. Unë mbështetëm tek Allahu, Zoti im dhe Zoti juaj. Ska asnjë gjallës që të mos jetë në pushtetin e Tij. Me të vërtet Zoti im është në rrugë të drejtë. Hud 56. Lutja e Ibrahimit alayhi salam. O Zoti im, bëj që unë dhe pas ardhësit e mi të kryjmë për herë namazin. O Zoti ynë, na i prano lutjet. Ibrahim 40. Dhe, o Zoti ynë, pranoj prej nesh këtë vepër. Me të vërtet, ti je ai që dëgjon dhe di gjithë çka. Bekare, ajeti 127. Lutja e Jusufit a.s. O krijues i qijeve dhe i tokës, ti je mbrojtësi im edhe në këtë botë dhe në botën tjetër. Bëja që të vdesë si musliman dhe më shëshro me punë mirit. Jusuf 101. Lutja e Musait a.s. O Zotim, falë të mirave që me këdhen, une nuk do të behem ndihmës i të keqës. Kasas 16. Dhe o Zotim, zgjeroma kraharorin tim, lecoma punën time dhe zgjidhma njën e gjuhësime, që ata të kuptojnë fjallën time. Taha 25-28. Lutja e Sulejmanit a.s. O Zotim, me frymëzo që të jem mirë njohës për mirësitë që ti mi ke dhenë mua dhe prindërve të mi, dhe që të bëj vepra të mira me të cilat ti do të jesh i kënaqur. Me prano, me mëshirën tënde, në gjirin e robërve të tu të devotshëm. Nemel 19. Lutja e Ejubit a.s. Mua me ka goditur fatkeqësia e ti je më mëshiruesi i mëshiruesve. Enbija 83. Lutja e Junusit a.s. Ska zot tjetër përveç teje. Qofsh i lavdruar, me të vërtet unë kam gabuar. Enbija 87. Lutja e Jakubit a.s. Unë dhimbjen time dhe piklimin tim ja paraqes vetëm Allahut. Nga Allahu di atë që nuk e dini ju. Jusuf 86. Lutja e Muhamedit, lavdia dhe paqja Allahut qof mbi të. Zoti ynë, na jep të mira në këtë botë, na jep të mira në botën tjetër dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit të xhehenemit. Bekare 201. Na ndiqni në Facebook Kandili Ndriçues, YouTube Kandili Ndriçues.